Përshëndetje të dashur miq, ja ku takuam përsëri në kanalin tim në Kuzhinë me Zorian Valbona. Sot për ju do të përgatis një recetë shumë të shëndetshme dhe me shije të mirë. Sultjash pra, ose ndryshe një ëmbëlsirë tradicionale që përdoret në gjitha krajinat e Shqipërisë. Përpërsi që duhen për këtë recetë, ne sot kemi zgjedhur këtë sasi: 3 litra qumësht, 350 gram oriz. Orizin është apostafat, nuk do ta marrim oriz që është kokërgjat, por kokër rrumbullakt. Do ta lajmë mirë, do ta akullojmë siç e kam bërë unë. Dhe sheqer. Sasia e sheqerit është sipas dëshirës, sa të ëmbël e bën çdo person për shije. Vazhdojmë nga puna. Puna e parë, vendosim qumshtin në zjarr. Puna e dytë, pasi kemi larë tham orizin mirë, e kemi kulluar, do t'ja japim një val në ujë. Pra ka disa metoda që bëhet kjo recetë. Është edhe një metodë tjetër që pasi kemi larë orizin mirë, e hedhim direkt tek qumshti dhe e zim së bashku me qumshtin duke e trazuar, por më mirë është ky modeli këtu që po e bëjmë sot. Do ta hedhim tek tenxheria dhe do t'ja japim një val, pra. Pasi kemi larë, e kemi mirë, e kemi kulluar. Do ta hedhim një sasi ujë derisa orizi të mbuluhet. Pra nuk ka ndonjë problem sasia e ujit, sepse vetëm një val do t'ja japim. Nuk është se do ta zim me ujë. Thjesht sa ta shikojmë që valoj, do t'ja derdhim ujit. Pra i vendosim të dyja në zjarr njëkohësisht. Pra qumshti është duke valuar, siç e shikoni. Orizi marroi punë, sepse ka që kishim, tam vetëm sa të morin në val. Do ta trazojmë kështu, siç më shikoni mua. Ujt ka qenë i pastër dhe nuk do ta hedhim pra ujë fare. Siç e kemi këtu, qumshti po merr val dhe në këtë moment do ta bëjmë hedhjen e orizit me këtë sasinë e ujit që po ma shikoni mua pra. Sasia e ujit sa të mbuluhet orizi. Tani siç po shikoni, kemi hedhur orizin këtu dhe vazhdojmë ta trazojmë avash pra. Sultjashi jon do të zihet në temperaturë të ngadaltë dhe her mas here do ta trazojmë në mënyrë që mos të ngjitet në tenxhere, në fundin e tenxherës. Pra është një recetë e thjeshtë, shumë e shijshme dhe shumë e shëndetshme. Prandaj jo sugjeroj që her pas here dhe në familjen tuaj ta gatuani. Në momentin që merr val orizin që hodhëm tek qumshti edhe qumshti bashkë të dyja, do t'ja ulim gradacionin dhe do ta lëmë në zjarr të ngadaltë. Dhe do ta trazojmë her mas here, derisa ta shikojmë që është zirë orizi dhe është trosh lëngu. Siç e shikoni, edhe recetës tonë tani po i vjen fundi. Pra sultjazhi është zirë perfekt. Lëngu ju ka trosh, siç e shikoni, dhe orizi është zirë. Në këtë moment do t'ja hedhim sasinë e sheqerit, sepse tani nuk do ta lëm ta shirën komplet qumshtin. Për një arsye të vetme se nuk do ta nxjerrim si pilav, pra do ta nxjerrim me pak oriz dhe të kenë shumë lëng, që të dalin i shijshëm tamam dhe të dalin i shëndetshëm. Sasia e sheqerit është sipas dëshirës, prandaj unë kam zgjedhur këtë sasi sheqeri, ju mund ta zgjedhni sipas dëshirës që keni ju. Ta bëni më të ëmbël, por ne nuk e ham shumë të ëmbël, prandaj edhe ju ja sugjeroj që ta provoni para se ta servirni. Do t'ja shtoni sasinë avash, do t'ja hedhni një lugë, ta provoni dhe të shkoni duke e provu, duke ja shtuar. Dhe në sasinë që dëshironi. Pra të dashur miqtë e mi, në momentin që ja kemi hedhur sheqerin, për punë pak minutash, dhe në momentin që të mendojmë që është trazuar sheqeri, është shkrit, dhe në atë moment do ta heqim nga zjarri pra. Do ta lëmë edhe për 2-3 sekonda të tjera, duke valuar, duke e përzirë. Sultjazhi, karakteristikë e sultjazhit është përzirja, sepse
trashet lëngu nuk ngjitet në fund të tenxherës, njëkohësisht edhe zihet, pra dhe bëhet një kjo masë që po e shikoni. E shikoni se bën masën i furë? Tani në këtë moment do ta heqim, pra kur ka filluar me u trash lëngu, pa u shqirruar tamam. Sa ka filluar me u dukt kukra e rizit, pra shikoni. Tani stakojmë tenxherën nga zjarri dhe do ta servirim nëpër tasa që kemi bërë gati dhe servirja do të bëhet e ftohtë. E trazojmë edhe një herë mirë që mos të bëhet njësoj në gjithë tenxherën dhe fillojmë ta shpërndajmë nëpër tasa. Pra si që më shikoni mua, që t'jenë pak e lëngshme, mos t'jenë shumë e trash. Sa herë që ta mbushim nga ushten, do ta trazojmë në mënyrë që ta hedhim masën gjithkund njësoj. Pra si që mund ta quajmë ndryshe edhe ëmbëlsirë, receta për sot ka përfunduar. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer dhe ta gatuani shpesh herë në familjet tuaja, sepse është një ëmbëlsirë e thjeshtë, e shpejtë, pa shumë përbërës dhe shumë e shëndetshme. Mund ta quani oriz me qumsht, siç e kemi quajtur ne gjithmonë, sultjazh ose ëmbëlsirë, si të keni qejf. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer, duke ju falendëruar për ndjekjen që më bët. Mos harroni të bëni subscribe të kanalin im, shihemi në videot e radhës. Miru pafshim!